Mishë të programit Si në Familie, unë ju përshëndes sot nga një ambient të jetë relaksues, por në fakt nuk është vetëm relaksues, por është gjithashtu edhe terapeutik. Do të flasim sot për masazhe terapeutike. Ne jemi mësuar që kur dëgjojmë fjalën masazhe, në fakt mendojmë më shumë për masazhet e relaksit, por që në fakt ekziston dhe një lloj tjetër masazhi terapeutik i cili kryhet me anë të vajrave esencial, vajrave të cilat kanë sigurisht një lloj ndikimi në organizëm, por gjithashtu edhe në trup. Por më së miri se Adelaida Gjonaj, që është mjeke alternative dhe e di shumë mirë se si duhet të përdorim këto lloj vajrash, apo dhe cilat janë vajrat të cilat na vijnë mirë në përshëndetin ton, nuk mund ta shpjegoj askush tjetër këtë. Mirë se gjej Adela. Mirë se erdhën në shtëpi tuaj. Kënaqësi. Është vërtet që masazhet terapeutike janë një kur shumë e mirë për trupin dhe organizmin? Masazhet në vetvete për te pjesës relaksit që ofrojnë çdo individ, që nga fëmijët, që nga bebet deri tek moshat më të rritura, në të njëjtën kohë janë dhe kurativ. Ne pranë qendrës tonë e veçanta është që çdo masazh, çdo individ përpara se të kryej një masazh relaksues, sportiv, terapeutik etj. Kalon në pjesën e konsultës fillimisht. Do të thotë që pyesim individin çfarë problemesh ka, çfarë dhimbjesh ka, çfarë patologjish ka dhe masazhi bëhet me vajra të caktuar. Do të thotë që jo çdo individ përdor të njëjtin vaj. Një person që ka probleme me reumatizëm ose me osteoporozën, çdo lloj osteopenie ka vajra të caktuar në të cilët dhe vajrat aplikohen në pjesë të ndryshme të trupit, aplikohen vajra të ndryshme. Jo i njëti vaj nga fillimi deri në fund. Ka pasur raste kur është drejtuar pacienti për të kryer një masazh relaksi dhe në fakt keni vërejtuar dhe keni vënë në re që ka nevojë edhe për një masazh terapeutik, ndoshta në zona të caktuara të trupit? Rastet janë të përditshme. Duke qenë që në klinikën tonë kryen disa funksione, që nga pjesa analizave, që nga akupunktura, që nga iridologjia dhe masazhet terapeutike, çdo individ në moment të caktuar kur nuk ka patur iden, për shumë të një skolioze të lehtë, ose të një osteopenie të lehtë, ose një dhimbje të cilën nuk e ka përcaktuar dot, pasi kryen analizat, neve i rekomandojmë, ose edhe me dëshirën e tij, ka kuptuar që kemi nevojë edhe për diçka më plus, më ekstra në metabolizmin ton. Mund të kemi një kontraktim muskulor, mund të kemi një mungesë hidratimi në metabolizëm që mund të kemi një mbi ujë në metabolizëm, kemi pafund individ që akumulojnë kripra dhe ujra të tepërta në bazë të filtrimit të veshkave etj. Dhe neve bëjmë dhe shkarkimin e limfës. Prandaj themi që masazhet tona nuk janë thjesht relax, por kalojnë në bazë të një konsulte. Ju përmendët pak më parë teprinë e ujit në organizëm, por cilat janë shenjat të dalluese që pacienti duhet të vërë, duhet i kuptojë? Një individ ose një pacient që ka këmbët e fryra, që nuk ka shkarkim të mirë, që ndihet i fryrë, që ka albumin të tepërt në metabolizëm, por ne dhe fal ekzaminimeve që bëjmë me aparaturat tona kur shohim dhe teprit të kriprave në metabolizëm, e kupton fare mirë kur kemi ujra të pashkarkuara. Dhe i rekomandohet në bazë të seancave, në bazë të problemeve, i rekomandohet edhe masazhi përkatës. Për shkak të rastin konkret kur kemi shkarkim jo të mirë të ujrave nga metabolizmi, merremi vetëm bëhet masazh vetëm në pjesët limfatike të metabolizmit për të shkarkuar toksinat, për të bërë detoksin në trupit, por në të njëjtën kohë për të pasuar dhe filtrimin e veshkave dhe të gjithë organizmit. Sa herë këshillohet të kryhet një masazh terapeutik i cili ndihmon në problematika të ndryshme? Varet gjithmonë nga problemi. Varet gjithmonë nga problemi që ka çdo individ. Mund të kemi 2 deri në 5 seanca, mund të kemi deri në 10 seanca. Kemi persona që janë me tërmend, që kemi që nuk lëvizin ose tetra që janë në e duan në avans, pra në vazhdimsi. Kështu që varet, është vetëm në vazhdimsi në bazë të individit, në bazë të pacientit. Cilat janë vajrat me të cilat ju punoni për të realizuar masazhet terapeutike?
E veçanta, ka ndonjë veçanti? Patjetër, e veçanta e masazheve që ne kryejm është siç u thash edhe pak më përpara që ne nuk kemi një vaj për çdo masazh. Do të thotë që në bazë të problemit ne dhe masazhet siç rekomandojmë vajrat për të kuruar nga brenda metabolizmit dhe për pjesën e masazheve ne aplikojmë vetëm vajra të presuar në të ftohtë dhe vajra esencial. Për shembull, në personat që kanë probleme me osteoporozën, osteoartrozën, osteopenin, një lloj osteo ne përdorim që nga vaji i rëshirës së pishës dhe vajin e sinapit. Duke qenë që janë furnizojnë kockën me minerale dhe me aminoacide, ulin inflamacionin, ulin dhimbjen dhe individi të paktën për minimalisht 2-3 ditë është i qetë dhe pa dhimbje të caktuara dhe pa dhimbje inflamatore. Pastaj kalojmë në vajin e farës së zezë, në vajin e bajames, kemi vajrat anticelulit që janë me vajin e specit të kuq, specit djegës dhe me vajin e kafes. Çdo problem trajtohet me vajra apo stafa, të cilat i kemi dhe më së dallueshme. Ka produkte të tjera të cilat ju përdorni përveç vajrave për realizimin e këtyre trajtimeve terapeutike? Ne pranë qendrës tonë përdorim vetëm produkte bimore, do me thënë si në trajtimet e fytyrës, si në trajtimet e trupit, në trajtimet e celulitit, në probleme inflamatore, në plag, në ekzem, në çdo gjë, baza është bim. Mund të jenë kremra me bim, mund të jenë maska për trajtimin e fytyrës, përsëri kthehemi në argjil, kthehemi në turmeric, kthehemi çdo gjë që vjen përse nga toka, duke qenë që unë jam fanatike e kësaj pjese. Si ndihmon në këtë rast balta, argjili në organizëm, në trup? Duke qenë që janë pastrues të qelizave dhe ndim fare mirë që lëkura është organi më madh trupor. Duke pastruar lëkurën nga jashtë, automatikisht ne ndihmojmë dhe metabolizmin nga brenda, si për të pastruar, filtruar, detoksifikuar, por dhe për të urinuar. Kështu që në moment që ne përdorim një baltë të kuqe, baltë të jeshile, por në të njëjtën kohë mund të përdorim dhe gjëra që janë te për të ngrënshme, që nga baltat me kakao, me mjalt, që nga baltat me tumerik, me mjalt, me ginger, varet në çdo problem që ne kemi në individ të caktuar, bëhet dhe aplikime përkatëse, si për trupin ashtu dhe për fytyrën. A ka individ të cilët përjashtohen nga kjo kategori e përdorimit të vajrave esencial apo të baltave? Ka individ, baltat në moment që kemi një ekzem ose në moment që kemi një plagë diabetike ose në bazë të problemeve të lëkurës nuk aplikohet balta, por aplikohet diçka tjetër, gjithmonë në bazë të problemit bëhet dhe aplikimi. E di pse të pyes, sepse shpeshherë ndoshta edhe në tregje në supermarkete ka pafundësisht baltë, argjil, gjithashtu vajra esencial, ku njerëzit sigurisht nga dëshira për të mirëmbajtur trupin dhe për të qenë gjithmonë më bukur dhe në formë, edhe i përdorin. Dhe ndaj të bëra këtë pyetje që a ka një kategori caktuar njerëzish të cilët duhet të jenë ndoshta më të kujdesshëm në momentin që zgjidhin për të marrë një produkt? Përpara se të marrin një produkt, në raftet e supermarketit ose në dyqane apo stafat që kanë produkte bimore, mirë është që të ketë një informacion. E para të lexojmë mbrapa etiketën për bërjen, për mbajtjen. Mundësisht të jenë pa paraben, mundësisht të jenë pa komponent, mundësisht të jenë pa alumin. Dhe nëse një individ ka një problem të caktuar me lëkurën, ka një sensibilitet të lëkurës, ka një akne, ka një problem, mirë është të marrë një mendim të caktuar, qoftë edhe nga personat që janë përgjegjës në çdo ambient dhe të marrin produktin që i duhet për të mos faktuar alergji ose probleme të mëtejshme. Do të bëj një pyetje tani që besoj mund të ta drejtojnë edhe shumë zonja që besoj do jenë duke na ndjekur. A mund të blihet një vaj esencial dhe ndoshta gjithkush mund të realizojë këtë masazhin terapeutik vetë në shtëpi? Në shtëpi realizohen masazhe shumë të mira, shumë të thjeshta dhe neve të gjithë individet e pacientët që ne kemi, ne i orientojmë dhe i shpjegojmë se si dhe në kushte shtëpie të kryejnë masazhet e tyre ose të kryejnë një pjesë të masazhit që është më i thjeshtë që quhet refleksologji. Me çdo lloj vaji që i duhet logjike në bazë të problemit, kur kemi një ankth, kur kemi akne, kur kemi një problem me stomakun, kur kemi një problem me infeksionet urinare e tjerë, i vetmi masazh që është më i thjeshtë në kushte shtëpiake është shputa e dorës dhe shputa e këmbës. Një vaj të caktuar që rekomandon
personi përgjegjës, qoftë mjek ose person i një dyqani, mjafton të aplikojmë një pik ose dy pika vaj në shputën e dorës dhe në shputën e këmbës. Dhe të mos kryejmë masazh, por të bëjmë prekje, shtypje. Numërojmë nga 1 deri tek 10 dhe këtu kemi të gjithë organet trupore, por është e vetë një pjesë që ne nuk kemi gjendra limfatike. Duke qenë që nuk kemi gjendra limfatike, vaji për 10 minuta është në të gjitha organet tona. Nuk bëjmë masazh, por bëjmë vetëm shtypje dhe në çdo vend ku ne shtypim, numërojmë nga 1 deri tek 10. E njëjta gjë kryhet me shputën e këmbës dhe me fytyrën dhe me veshët. Gjë që në kurse terapiake mund të na marrë 10 deri në 15 minuta përpara televizorit, në moment që jemi duke u relaksuar, i shërbim dhe vetes, por jo për të relaksuar, por për të kuruar metabolizmin. Dhe kryesoria. Kryesoria, çfarë do të kemi mundësi për të demonstruar sot për ata që na ndjekin? Ne pranë klinikës tonë kemi një zonjë e cila ka një eksperiencë mbi 10 vjeçare. E kemi të përkryer në punën e saj, kështu që sot zonja Ana do tregoj gjëra të thjeshta që mund të bën dhe në kushte shtëpie, por dhe një masazh relaksues dhe do tregojmë dhe mënyrën se si ne bëjmë aplikimin e vajrave në pjesën e masazhit. Gjatë kohës që zonja Ana më punoi, unë ju bëj dhe shpjegimin që pse e përdorim dhe çfarë vaji përdorim dhe për çfarë shërben. Tek zonja fillimisht po aplikojmë vajin 85, i cili baza është në rëshirën e pishës së zezë e miksuar me vajra të tjerë esencial. Vaji 85 ka 85 aminoacide, në të njëjtën kohë është antiinflamator, kurojmë anemin, kurojmë dhimbjet e barkut, dhimbjet intestinale, dhimbjen e kokës, dhimbjet reumatizmale. Gjithashtu është goxha antiinflamatori mirë dhe në të njëjtën kohë ndihmon dhe në uljen e kolesterolit, uljen e diabetit dhe të tensionit. Në rastin konkret aplikohet një pik në kërthiz, duke qenë që kërthiza ka 78.000 vena dhe ne kurohemi shumë bukur nga kërthiza, si në fëmijë të porsalindur ashtu dhe në çdo moshë. Aplikojmë vaj në shputën e duarve për të marrë relaksim dhe qetësim individi ose personi që kryen një masazh, dhe gjithashtu dhe në shputën e këmbëve aplikojmë nga një pikë përpara se të fillojmë terapinë. Aktualisht po bëjmë aplikimin e vajit të sinapit, i cili është vaj i përfituar me presim në të ftohtë në temperaturë 35 gradë. Vaji i sinapit është një antiinflamator goxha i fuqishëm, antibakterial. Në të njëjtën kohë është në dhimbjet akute që jep pjesa e një osteopenie, osteoporozi, osteopenie, osteoartroze etj. Aplikohet si në pjesën për të pirë, por dhe me lëjerje në vendet ku kemi problem. Në të njëjtën kohë është vaj antiparazitar,
por dhe për të gjitha vajzat që duan gjatëstinë së verës të kenë një humbje peshe, ndihmon jashtëmase në pastrimin, bën detoksin e metabolizmit dhe në pastrimin e zorës së trashë. Kështu që falë saj, kemi dhe humbasim dhe peshë bashkë me një regjim të caktuar ushqimor. Gjithashtu vaji i sinapit mund të përdoret edhe në kushtet e shtëpisë, si në pjesët ku kemi dhimbje akute, por edhe në një masazh të lehtë, siç e përshkruajtëm edhe pak më përpara, në shputën e dorës, në shputën e këmbës dhe gjithashtu në pjesën e fytyrës, aty ku nuk kemi gjendra limfatike. Më tej do vazhdojmë të tregojmë dhe të shpjegojmë dhe procedurën e kupave dhe të gurve të nxehtë. Në bazë të problemeve shëndetësore që ka çdo individ, neve terapinë e përfundojmë me anë të gurëve të nxehtë. Gurët e nxehtë kanë përfitime goxha të mira për metabolizmin, si në pjesën e artikulacioneve, në pjesën e qarkullimit të gjakut,
e shkarkojnë dhe sillen një mirëqenie në lëshimin e endorfinës në metabolizmin ton. Në të njëjtën kohë, për të gjithë personat që kanë probleme me ankthin, me depresionin, për shkarkimin e toksinave, terapia me gurë është një ndër terapitë më të mira dhe më të këshillueshme, të cilat aplikohen në bazë të vajrave që ne rekomandojmë për çdo individ.